مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. اللهم صل وسلم وبارك وعظم وأنعم وأكرم وشرف على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وعظمت وأنعمت وشرفت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Nderuar i xhamat, besimtar të respektuar, para gjitha fjalëve të cilët janë parapatë të thuhen sot në këtë kurthi, i drejtojmë lutjet e tona Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe ate vetëm ati, me faleminderimet tona të cilët i takojnë vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu o Gjelle Shanuh, kurse përshëndetjet tona të përzemërta, përshëndetjet që prej zemrës muslimonit përshëndetje më të ngrohta kur nuk dalin janë përshëndetjet e tona Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Në të njëjtën kohë e lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që këtë namaz gjumoje prej muslimanve anë kanë botës në përgjithësi edhe prej xhamatit tonë në veçanti kabul të ban inshallah. Ditën tonë në të cilën sot jemi, për gëzimet e tona, për jetimet e tona të veçanta të cilët ndodhin në xhamiet tona vetëm një herë në vit, e lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që t'jenë për jetime sevapi. Ne lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që për jetimet tona në këtë ditë të madhe t'jenë për jetime të cilët ditën e gjykimit neve edhe ative njerëzve që janë shkaktar, të cilët deshti Zotit që t'jenë shkak që muslimanët të gëzohen së bashku për një kësi pikë e gëzimi, Allahu Gjelle Gjelaluhu në fletorën e punëve tona, inshallah ditën e kiametit na i kthen edhe na i jep edhe na i ruan inshallah taala. Të nderuar xhamat, ajo që po ndodh sot, ajo që po ndodh këto dita në botë, është një pikë e cila pikë mendon rrëfimin e ulemave, rrëfim të vërtet, është pikë e cila don shëtsinin e xhamatit edhe ata si të vërtet, është pikë e cila kërkon prej muslimanëve një trezim, edhe ata trezim të vërtet, është pikë e cila meriton prej njerëzve intelektual, të cilët spaku i kanë thonë vetë të cilën intelektual, të zgjohen nga gjumi shekullor, për shkak se është e vërtet të cilën se ne mohon kurkush, se intelektualet momentalisht janë gjumë për atë se nuk kanë shpreh vullnet me e pa atë që intelektuali farz me e pa e ka. Nuk kanë shpreh vullnet, është e vërtet se janë duke vazhduar ëndrën e kaluar vetëm në pijama tjera. Është e vërtet se po në të njëjtin shtrat, në të njëjtët pijama, mbi të njëjtin jastëk, mbi të njëjtin jorgan, janë të i pa ëndrat e vjetrat veshën me pijama të reja. Edhe asë gjohë që të sa të ndodhë, pra thirim në emnin e Allahu Gjelle Gjelaluhu pa emocione, thirim në emnin e Allahu Gjelle Gjelaluhu pa apetite personale, që intelektualet spaku këto dita ta trembin gjumin e ga, ta trembin gjumin shekullori cili i ka eduku se këto gjona që po ndodhin qenë kënë gjona private, këto gjona që po ndodhin qenë kanë pjesë e jetës të disa personave. Jo, kjo gjona që po ndodhin janë pjesë e jetës çdo muslimonit, janë pjesë e jetës të çdo muslimonës femën. Allahu Gjelle Gjelaluhu gjismën e dinit na ka ngarku neve burrave, e gjismën e ditit nga ngarku gratë. Kjo do të thotë se gjithve së bashku na ka ngarku me fen islame të gjithë. Aq sa është ajo e gjërë. Të nderuar musliman, besimtar, vlezër islam, vlezër në dinin e ma, Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuh në këtë fe në të cilën jemi na, pos hidajetit,
pos rrugës vërtet në të cilën në ka therë për me në shpëtu në ka therë në këtë rrugë. Edhe ne e pranuam. E pranuam se neve në i murë mendja drejt se kjo fe e shpëtimi edhe na vetës shpëtimi një dashtëm. O Zot, shpëtona pra në këtë dynjo prej liksirave. Shpëtona pra natën e vorrit kur është dita me vështirë edhe është landa e paret provimeve shkollës ahiretit edhe ati banaj kolaj pra. O Allah i jonë, kur dalmi para ti ditën e kiametit, këtë mund që përgojmë na dhe gjemati jonë, banet tjetë i shkruar në fletat e tona edhe banet fletë se vapi a Rabbel Alamin. Të nderuar, në fejën tonë, Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuhu i boni disa obligime, i boni disa pun farz. Tha i spjegoj Rasulullah s.a.s. me një hadith në pika shumë shkurta, tha inna Allah ta'ala farada alejkum faraida fala tudajji'uha. Allahu Gjelle Gjelaluhu disa pun ja u boni ju e farz, mos i humbni, mos i lëshoni me ju pik prej dorës. Wa hadda hududan fala ta'taduha. Tha jam ka bot disa gjona kufizuara, mos i kaloni kufit. Ju ka vu kufi deri këtu ashe juaja, dhe thot duheni ta punoni deri në mejgjë pra, se më thot fjala kufi duhesh me i dalë zot deri ku ashe jotja, dhe të njëjtën ko fjala kufi që ka kuptimin prej kufinit nëse dilet dënohesh. Wa hadda hududan fala ta'taduha. Ju ka vu kufi, mos i teproni kufit, pra mos e lini pa rujt të rinë kufi. Wa harrama ashya'a fala tantahikuha. Disa gjona ka thonë javë kam bo haram, mos i prekni. Disa gjona javë kam bo haram, mos i prekni. Kam thonë, kush vjedh i prek dora, kjo a kufi, mos e prek pasunien e huj. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Mos e hani haramin, mos e hani pasunien e ju e huaj haram, se ju prek dora, ka vu Allahu kufi. Ka thonë, wa harrama ashya'a fala tantahikuha. I kam bo disa gjona haram, mos i shëndronin halal ato, se e paguni ju jemi në shtrejt. E paguni shtrejt, ka tatine për haramin, e bom halal. E kam bo alkoholin haram, ik hekdor për asaj. E kam bo haram zinon hekdor për asaj. E kam bo haram të huja në hekdor për asaj. Wa sakata an ashya rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu anha. Për disa gjona ka thonë kam hesht ki shariat, mos pytni se si të pytni uranoni, si të pytni ju bonë maran. Innema halaka man kana qablakum min kathrati as'ilatihim ala anbi wa ikhtilafihim ala anbiyaihim. Sa disa popuj për nga marion ka thonë janë bo helash për para. Shka banshin ato? Prej shumë pytjeve edhe mos pranimit përgjigjeve janë bo helash, ka thonë Allahu Gjelle Gjelalu. Pytshin shumë edhe përgjigjet nuk i mirshin si shkur qka i morin përgjigjet njerëzit e sinqert. Ato ngelshin fund, edhe ndonë si kështu e ka në shkollë, e pyet mësusin e nuk e ndëgjën, në fund viti qka i ndodh ati, a i ngel. Pra edhe ne që kemi ngel, nuk në ndodhi gjo, në ndodhi ajo që po pysim fërt, e nuk po ndëgjojmë, pra nuk me bojmë vepër përgjigjen, kemi ngel, ashe vërtet që kemi ngel. A kemi ngel, as kemi ngel, do shta do ta kishte ki shembull e thjesht vendin në fundin e dersit, mirë po janë, zanësat e tonë nuk janë gjamitash. Ato kanë vakë se vinë kutra e zilja me da. Kutra e zilja me usos mësimi, ato vinë me umësu. E tani si të vish kutra e ziljat e din tisa din. Pra ngellë në fund vitit. Edhe na, jemi kalit, ne jemi mësuar të himë mësim ma ismrami, apo më të mës të himë mësim fare. Ja për shembol, e kemi në nëshmu një në dhenës, edhe kemi pas drejta kur e kemi në nëshmu. Se por rike a i të proni, nuk po shkoj ke në shkollë nërë mësimit me i, por rike të proni, e ka në nëshmu mësusi ate, e ka në nëshmu prindi ate, e ka në nëshmu ambijente dhe rati ku jetojnë se rrugaq, rinë rrugë, ku janë zonë sa tash, ku janë zonë sa ta Allahu Gjelle Gjelalu, as janë të pronja, a vetëm aj në nëshmuat me qonë të shkolla, a vetëm aj duhet në nëshmua, këto qerta se meritojnë në nëshmimina. Ato ngelin me një mënirë, këto kanë ngel me një mënirë qëtër. Gjithë së bashku kemi ngel me një mënirë. Allahu na ka bo gjona farz. Me të cilët gjona
e kanë shansën njerëzit tonë. Veç asaj, si mos ta dojnë si ibadet, nëse nuk e dojnë haxhin si ibadet edhe dhuntie e madhe Allahu xhalla xhelaluhu për ngritjen e muslimonit, e nëse nuk e dojnë haxhin, sikur çka shpjegon Islami që aja është ibadet i cili, nëse dikush si vet del në Arafat, gjo që e din gjithë xhamati, edhe arrin me ju lutë Allahu xhalla xhelaluhu, arrin me i bë rritët, arrin me i bo ibadetët në atë mënirë që ka artu Islami, këthen prej haxhit pa gjunohë. Ka jau me waladet hu ummu, këthen prej haxhit sigur që kanë linë prej nonës, aq këthen pa gjunohë. Pra, nëse disa njerëz kështu haxhin nuk e njofin, nuk e njofin kështu se s'kan vakt me njoft si shlijës i gjunohëve 60 vjeçare, i shlijnë gjunohët, e fshin e pastron terenin prap, gjithë veprimin negativ haxhi e zhduk për 60 vjeç ka kibo. Nëse një grup njerëz pra, nuk kanë mundësi, nuk i kanë aftësi kështu me kap. Për arsye, e një arsye prej arsyeve të atyre po e cekim tash moment, pra po thojmë, nëse ata thojnë se ne nuk kemi kohë me kap haxhin fetarisht, për shkak se ne miremi me politik pra, e që tash politikanët e kanë rastin me ndëgju fjallën ma të shnosh, e kanë rastin me ndëgju fjallën ma përfshise, e cila ngosht në është lidhën me haxhin për shembol. A i si ibadet, qka bane edhe në fushën e politikës, me gjithë se haxhi nuk është ibadet politik, edhe namazi nuk është ibadet politik, po politikanët kanë shansa me thith qumshtin e politikës në përmjet rriteve, në përmjet të ibadeteve të cilët Allahu në i boni farz. E qka ka ofran haxh këtu? O ju burra, o musliman, o gjem, o të ri të kësaj fe, o të ri të këti kombi, o të ri të këti populli, a patët vështërsira dhe a keni halasët, s'ka kush e mohon në botë që na populli jonë ashtu vujt, nuk ka kush e mohon në botë se populli jonë ashtu kalun ditat zeza, nuk ka kush e mohon në botë se populli jonë po kalon ditat nga të ruara, po kalon dita pa kohë, po kalon dita të përzijara, po kalon dita me arsira të vranta, me vranësira të rrezikshme politike, edhe sociale, ekonomike, shoqërore, statare, kombëtare, e komplet me gjithë se unë si dajtë të digjona, kur qërë kanë vakt me i dalë, edhe ate shumë largë për njëna qetrës të polarizuar a thalë, inderuar i gjemot, ato njerëz që miren me politikë, edhe kanë dëshirë me ju tregu njerëzve, si me këthi, në vendin ku duhet, kanë mundësi në përmet haxhit me ju doku se si këthejat njeri ju. Ata që i shkut në punë në gurbet, harrut me u këthi. Ata që 25 vite i banat mas dinarit, harrut me u këthi. Edhe ata nuk e kam për qëllim, harrut me lanë punën e me armë u bot pa punë, po e kam për qëllim, harrut me u këthi në momentet e duhura. Për juve u krimo, qunat edhe bijat, tash generata e dit, edhe këto si pëdojmë i harrojmë s'ka problem, ata që u kapën për azilin, ato që u kapën për hudhin e pasaportet për shkaqe të arsishme si pas muaj dhe tije pra, kur do të kthehen? Andoshta mos menin vetën keq që po thot dikush me u kthi prap, edhe në shpitane me turnu me u kthi prap e nin vetën keqa. Interesant është me haxhin. Haxhiu e ban niyet me shku në haxh, shkon e bitis farzin më të madh prej farzeve në Islam, takohet me njerëz edhe i ban ibadete si e ka porosit Allahu xhalla xhelaluhu xhalla shanu, kur t'jape selam, si mas namazit xumos i ka mend me kthin familje. Ati që ke shku atje larg, kur po jap selam mo? Hajde vendose thuj selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Edhe thuj në të mëjtën selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nënën e gjatë zati, nëse je i këthirë geografikisht ka kibla e Allahut, ose të ven mirë mdokët nëse e din geografin, se je i këthim në atë rast ka shpia jote, jap në gjatë përëndimit selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në të mëjtën lindjes jap ju selam edhe ative, so se ma atë fe haxhit kotë, so si ma atë punë, krija të punë mo, e janë shpijën tënde, ti e kreve mo, e janë shpijën tënde, se haxhi na ka mësu aq bukur ki ibadet kur e krim edhe e bëjmë një tavaf,
e ka emnin tawaful kudum, tawafi arritjes, tjetrin e bojmë e ka emnin tawafi zbritjes, prej Arafatit, është farës tjetri e ka emnin tawafi lamtumirës. Tawafi lamtumirës. I thojmë Allahu Gjelle Gjelaluhu në atë tawaf. Në atë tawafin e lamtumirës, mësi ta kryim atë shkojmë pimu i zemzemi, edhe nalmi me një vend e ka emnin multazem, emnin, edhe i thojmë Allahu Gjelle Gjelaluhu një di fjalë shkurta. Thojmë Allahi jo, ana e bone të mundshëm, po. Ana e bone let, po. Banaj edhe kabul, pra. Na e bone të mundur, një. Na e bone let, na e letësove, po. E treta, banaj edhe kabul, pra. Pranonaj, pra, se na nuk kemi kur një dobi nëse aj nuk ashtë pranu. Se tash mo po i thojmë që abës lam të mirë. Do të thot, atje në atë gjamien ku paguhën 100.000 me një, edhe asaj një dit i thot lam të mirë. Ajo ku të mirën 100.000, ku i le 100.000 e merë një, hala asaj s'po i thot lam të mirë mo. Thuj lam të mirë ndash me e pa botën. Thuj lam të mirë ndash me e pa sa është kjo dunjo e madhe. O politikan inderuar. O ti që mirësh me politike dhe je i respektuar prej ne, thuj lam të mirë asaj mose, si ti thojsh ative lam të mirë, e shef henes bota sa është e modhe. Deri sa ti nuk jap këtë selamin e majtës edhe gjahtës që të porositëm, ti duesh me ditë se keme qenë gaditu. Ti duesh me ditë se para selamit zgudzon me lishu vendin ku e falë. Ti duesh me ditë se ka kushte me hin namaz edhe me dal prej namazi. Ka kushte, pra kure ke vendos me sos. Sare qati ka namazi huja që? Aj namaz që ti për e ban tokën e huj, kur kryet aj? Kur kryet ma? Kur ti e shef se i kujna je? Kur ti e shef se ti kuj i takon? Kuj ti e shef se nuk ban me lip me ta falë gjenazën aj shata ka vra vlaun? Kur e din të këta? Kur do ta mësoj shathu? E dim, e kemi të qartë, sigur shka e kemi të qartë dritën e këti djelit bukur sot. Qa që kemi qartë? Se këto fjallë janë fjallë të cilët kalojnë në ngurin e mullinit. Këto fjallë janë drejtini i orientuar i njerëzve të sodit, i blun këto muhabete, se s'ka vesh për kësi pun, edhe këta e kemi qartë, po një gjotë qëtër mbi këta e kemi qartë, edhe më të qartë se këta, se për këto fjallë që i folën me kursit e gjamiës, do të vinë gjem të këtive fjallëve henez. Gjem të këtive fjallëve që i folën këto, nuk janë tash këto, ato do të vinë ma vonë pak. E para të shkak Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shalu për gjem të kësa i kohë nuk e la Kurani Kerimin tash me zbrit, po e zbrit i paranimi e 400 vetëve. Ishte gjohë shumë e çuditshme ti zbrat e Bujehlit një libër si Kurani Kerimi, në ko i shilëkt ati. Ishte gjohë shumë e çuditshme dhe pa kapshme ti zbrat e Bulehebit në fqinjësien e ti një libër si Kurani Kerimi, në të cilin thot, në librin në të cilin thot, prej 6.236 ajeteve, 73.746 fjalë, 281.181 shkrojnë, thot në 850 vende duesh me qenë i arsimuar. Kujne këtë laf, kujne këtë fjalë, për ka këta në Mekke në kohën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ishte pa kapshme për trunin e ati njeriu që ishte kojshia i par i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Se këtë Kur'an në gjdo kohë, gjdo shekull do t'i ketë hafëzlar të pa numëruar, e në fundi hafëzlarve do t'jetë më i madh se populli i një shekullin tokë. Në fund, kur të mbaron kjo, numri hafëzlarve do t'jetë në shekullin e fundit do t'jetë më i madh se hafëzlarët e një shekulli që i ka pas kjo botë. Ka këta e Bujehli? Jo, po Allahu Gjelle Gjelalu a interesoj ati fare se aja merë ati me një asja merë, aja e pruni Kurani Kerimin. Edhe tha, o popull, një filozof i vogël, unë për i tham i vogël, a ishte shumë i madh, po i vogël para fjallës Allahut, e ka emnin Ibn Nedin. Ka thonë, libri të cilin e ka zbrit neve o ne i ka organizu jetën prej të shahadeti e deri në planetin më të lartë nëjt e deri në atomin më të vogël poshtë. Ka thonë, në 850 vende ka therë me qenë të arsimuar, një konkluz të vogël të cilin nuk e kapi kolaj mendja njeriut. Ibn Nedimin e tha se jemi mësuna me ngula markun,
Jemi mësuna me marë Hegelin, ne jemi mësu me marë Goethen edhe Ukrimo, që të rësjan, ne jemi mësu Maksim Gorki me në eduku. Ibn Nedimi tha, el jed, el leti la të këtubu rijlun, tha dora e cila nuk shkruun ashtë këmbë. Dora e cila nuk shkruun ashtë këmbë. Do të thot nëse jemi analfabet, nëse cilësia me lartë e jonja është analfabetizmi, me sa kom jemi na. Si pas këti filozofit të ndershëm, njerëzit ka sa kom i paskën shumica e njerëzve? Shumica i kanë 4. Shumica i kanë 4. E me shumic kur je analfabet, ka sa kom i pami pra? Ka 4. Kejt ka 4. Kur si t'jemi pjative që i kemi ka 4 kom, me ka jemi në shoqëri, pra, sistemi kuj na kap neve. Neve na kap sistemi ative shka ju shqenë qerët. Kur dojnë ato ju japin me hongër, kur dojnë ato nuk ju japin me hongër, kur dojnë ato i ngjesin shgell, kur dojnë ato i hekin prej shgelle, kur dojnë ato ju japin me pi, kur dojnë ato ju javndalin ujin. Për shkak se ato e kanë pendëm dorë, ato e kanë lumin dorë, ato e kanë qenësin dorë, ato e kanë ajrin munor me pas në dorë, me pas ato runa zot edhe oksigenin të cilin Allahu Gjelle Gjelalu e la të pakapshëm për njeriun, edhe elhamdulillah që e la të pakapshëm. Po ta kish lonë edhe atet kapshëm, ti ki qerë kishin me marë frim 7 herë, e ti vetëm një herë kishin me marë frim 7 me 1 gjematin dërshëm. E vërteton hadisi i zotrijët të nderuar Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a i tha me një hadis alaihi salatu wassalam, el mushriku el kafiru yakulu bi 7 am'a wal mu'minu yakulu bi ma'in wahid. Kafiri han me 7 zor e muslimoni me 1. Ai han me 7 zor, tha, ai ka 7 barka mrena. A keni vuro që s'ju del kur gjo fare? A keni vuro se me i pas 7 dinar me jaqu, edhe 7 tuat i doken se ja ke borgj me avon? A keni vuro se qka ti jipësh, i ka si të ajo shka si ja ke dhonë, jo të ajo që pja jep, të ajo shka halas ja ke dhonë, se e dim që ke i gjonat ti shka i ke dush me avon ati. A pedoni një krasim gjematin dërshëm shumë 3, krasim shumë 3 një muslimanit dhe ati shka sa musliman. Ma boni një njeri prej ative një ilaq, në këto dita një ilaq katuni, prej gjonave që u dasht a i me u shërbi me ta, u dasht një mindil, më pyte a ke, thash se kam, tha për ta jap temin ma këthen, 24 km larë prej venit tonë u dasht me jaqu mindil. Mindil gjepi, po të pys, a e ban ti këta, nëse ti në rrugë, vrad njoni me kërë, edhe shdri posht e ke mendilin gjepi a lidh gishtin, për i zatë zotit po të pys, atë thot me një ajote me i thonë, ma be mendilin të shpia 25 km, a e ban ti këta, a e pave dalimin tanë mes ti dhe qetri sa keni dalim. Tha el mushriku, el kafiru, yakulu bi 7 am'a, qafiri han me 7 zor, wal mu'minu yakulu bi ma'in wahid, muslimoni han me një. Muslimoni han me një. Me pas bo Allahu Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Shanu, oksigenin të cilën e thithim na, të kapshëm me pas bo. Sa her ka pasaj me marë frim? 7 ti, një. Provoje pra me njonin, vesh për hajgare kur shkojsh të shpia, se këtu s'ke ku, qish jeton ti, shfar jetë e ban ashtu. Kur të ndodhë kjo? Kjo të ndodhë gjematin dërshëm, kur se kuptojnë në qka do me thonë namaz, kur se kuptojnë në qka do me thonë din, kur unë islamin si fe, e marë një orar të zbat, e marë një orar të zimp, e marë një orar pune i cili flak për disa njerës që shkojnë gjami, janë pleq ato, kur ti bojnë 60 vetë shkojnë gjami, e kur ti bojnë 70 shkojnë haqë, se mas haqit s'kan vakt me rejt mo, se para haqit kish vakt me rejt, njare lim një rahat, trej mirë deri në fund t'i dalë, se mos si shkojnë haqë së në rejt, kështu kush e ka kuptu këtë islamin tërë, ash mira i njeri ati islamin me i thonë, hajde lam të mirë, se s'jam antari jotë, se zati s'je antari asaj fe, zati s'je antari islamit. Ai që pështin rrug, s'ka gajle pëse i thot islamit lam të mirë, për shka kësa është rrët të ndaluar të pështish rrug në 100 herë kemi thonë.
Tu jam të mirë. Shkoj jeto me një qetër shoqëri, si e i kësaj nuk i takon të pështish në rrugë, do të thot ta derdhësh kerrin me bërllogin qilim xhamis. Ashe barabart për shkak se Allahu thon Rasulullah i than hadis, kur i folmi na une, jo na po une po thamulla e kupi. Kur i foli une disa fjalë, fort njerëzve ju vinë si tërës praktikaçore. Në dëgjimin e parë ju vinë të thjeshta edhe tërës, çe. E ban e krahason tokën për jashta me qilimin e xhamisë. Çka ka lidhje? Po, kush pështin rrugë, ai ka pështin në vërë xhamisë. Në realitet ka pështin në qilimin e xhamisë. A ke argument për këta se këta e bone të madhe shumë tash? Kam argument, tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në një hadis. Ju'ilat liya al-ardu kulluha masjidan wa tahura. Pas gjona mi ka dhënë Allahu, nuk ja dha asnjë populli para. Tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kanë dhënë pas gjona që s'ju kanë dhënë asnjë pejgamberit përpara. Jo një prej pas gjonave që Zoti s'ja dha asnjë pejgamberit tash. Ju'ilat liya al-ardu kulluha masjidan wa tahura. Allahu ma ka bërë rrezullin toksor xhami. Fa Allahu ma ka bërë mua rrezullin toksor xhami. Fa ayyuma rajulin adrakathu as-salatu falyusalli. Fa secili njeri prej juve ku ta zojë namazi, ati ta fale. Në umetin e Muhammed Mustafa, në shariatin e këtij pejgamberit madh, a vetëm xhami namazi falet apo jashtë xhamie? Edhe jashtë xhamie, pra, a është drejt ti të falesh aty ku ka pështi qetri? Nuk është drejt, pra, e ndaluar rrepta të pështish rrugë, nuk je musliman, si takon kësaj shoqërie. Allahu xhalla xhelaluhu tha për haxhiun, i cili do të shkon si vjet inshallah atë ibadet të madh, edhe e lusim Allahun që muslimanëve sa janë ata 5 miliona, 3, 4, kejve let javë ban të ertë vendi i fundit. Edhe t'ja u ban kabullë dhe t'ja u mundëson që të kthehen familje prapë. Inshallah ka vu ligj. Ka thonë nëse në tokat e haremit, njoni prej juve e mit një lepor, duhet me pagujt. Dënim duhet me pagujt. Nëse njoni prej juve ka thonë a gje e mit mizën, e zen mizën edhe e 7 vit e mit, dhe duhet me dhonë një realaj. Nëse njoni prej juve i shkull flëkt, duhet me pagujt diçka. Një real, 2, 3, 4, duhet me pagujt. Ke bozë nëmë, e ke bozë palishmen. Ate që janë ndaluar për e prek. Kemi vu kufi, hadda hududen, fela ta të duha. Kemi vu kufi dhe mos i te i kalo ato. Të ndershëm, na, pse jemi kështu? Na pse jemi këto shka jemi? Edhe pse gëzohemi me këto gjona për të cilët gëzohemi na? Ja për shembull, na gëzohemi për haxhin. Edhe duhet gëzohemi edhe më tepër se sa jemi duke u gëzu. Ja për shembull, na gëzohemi se sot është dita e duas xhamies. Sipas rregulloreve të popujve të freskët qerë, kjo dita duhet me u manifestu ndryshe. Unë kam një propozim të cilin ulemat e Rafinës, edhe jo të Rafinës nuk e kapin. E di që nuk e kapin, ama unë po e ka. Ditën e duas haxhive në këtë ditë bukur, unë propozoj që një vit prej viteve në modë, se si vetë ndoshta ka kalu, gjithë haxhit e rrethit këtë ditë ta manifestojnë me xhamatet e vetë, edhe me ulemat e vetë me një vend. Gjithë haxhit e Rafinës ta mbajnë me një vend këta. Ta mbajnë me një stadion për shembull, ta mbajnë me një sallë të madhe ku po marrin qera xhona. Ta mbajnë e atje kur ti mbajmë na ato qera xhona, ato tona, në asi salla, ta shohin popullin se si manifestohet. Nuk manifestohen, nuk janë xhonat çish po i mendojnë njerëzit. Nuk janë xhonat, nuk ka ki popull nevojë për asi xhonat të cilët po i ushtrojnë njerëzit në sofrat e shejtanit. Duke ju afru lloj gjona për sipas ative, për gëzim edhe për dëfrim. Ja për një shembull prej shembujve. Ne jemi afru këtu në shtëpinë e Allahu xhalla xhelalu për të gëzu, që gëzohet robi i Zotit. Gjemtë tonë gëzohen me një mënyrë ndryshe. Gëzohen me koncert. Gëzohen me lloj këngë, lloj muzike, e lloj këngëtare dhe këngëtare për shembull. Ka ardhur prej largu, prej Prishtine, me ju kallëzu popullit tonë se janë shqiptar këto, edhe shqiptar çështu duhet me qenë. Shqiptar çështu duhet me qenë. Në mesin e kongës e heka ajo çika fanullën, e tani edhe pas pantolët e ushtrisë Serbisë të veshun edhe ato i hek, me çfarë një pantolët i ka të hujat me cirat, tonë edhe fanullën e ka të hujën madje në francez, edhe atë hek, edhe don me i kallëzu këtij populli se je aq mrapa ti, edhe ki popull qaq mirë, qaq i menqur bot, e shkon në atë sallë ja rreth durët fort, bot aq i menqur, aq i emancipum,
duke mos ditë se në atë rast, ashe e mancoptum, jo e emancipum, ashe mancoptu dherin fund, s'ka me shka me coptu mo të nena, duke dash me tregu se ne jemi komptartë mirë, na kemi met mas, prej kuj ke met mas, prej shkauta, o Allah i jem, Allahu ta thell prej ati halama mas me metja Rabbel Alamin. O Zot, në këtë ditë mëve, në këtë ditë shejt, në këtë ditë gjumohe, insha Allah po të lusë këtu në emën të gjematit tem, edhe në emën e pejgamberit tem, në emën e dinit tem, në emën e kësaj në mas gjumohe, o Allah i jonë, insha Allah, qaj sahat që ti ke thonë, është një sahat në gjumohe mrena më 24 orëve, nëse njoni prej juve më lutë, nuk ja kësa i prapë, po të lusë Allah i jonë, insha Allah në qatë sahat jam, qasaj qikesh ka ardhën Kumanov, edhe ka knu qashtu qish ka knu para këti popli, me i kalzu se nuk je mirë, unë kam barë me të kalzu se qish duhet, Allahu të dikon t'ja mort ja Rabbel Alamin. Allahu ja mort gojën mo kur non edhe fmi me gojën e vetë më thasht, o Zot bëne këta. Po të lusim për hirtë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për hirtë të këti dinit madh, për hirtë të kësaj dite. E di që njerëzve tonë shka kanë leshu, pen shumë kanë rate poshtë, edhe kjo ndoshta ju kojtët, po ju kojtët qetra, Allahu kur t'ja pengojet keqen, e ta zbreset mirën mbi këtë popull, që atëher ju kojtët, o Zot, ti e di se unë kam meti pa fuqi, ti e dion Zot se unë s'kam pushtet hiq, ti e din që unë prej mjeteve, për ta ndalut keqen në popullin tem, vetëm një mjet e kam. A i mjeti jeme ka emni në gju, dorën ma kanë pre, kuburen kuk nuk kam, edhe gjemë të mi që bojnë kujdestari natën për rrug, edhe ato Allah jem nuk i kam. Nuk i kam se nuk më kanë ndihmu me i pas, o Allah jem, se më kanë ndihmu me i pas. Po tash pra pushtetin po tham, pushteti i për gjithë që mash në dorën tonë e Rabbel Alamin. Ti je i gjithë pushteti absolut ashtë ndurët e tua, nasën e banëm tonën, banë e ti a Rabbel Alamin pra. O Zot, ti je patalom, me bote që nasën të e bojnë, se këto gjona që po ndodhin nuk janë tonët, këto gjona që po ndodhin po i bojnë mesin gjem edhe qikat këti popullit shitur në thellë me pare, të të hujt du në emnin e kombit, në emnin e fesa, në emnin e emancipimit, në emnin e kulturës, s'po e di në emnin e kuj po i bojnë. Kisha me i pyt pytjen ma thjesht, a kam pytjet komplikume për të cilët nuk ka përgjigje, po prej ma komplikumeve ma thjeshtën po i pys. Jo që ato këtë kom që po e doni, jo ato këtë kom që po e doni shumë edhe i kini dalë Zot, për i zatë Zotit po ju pys. Kalzoni marabura njani, pika jeni prej po djeve të rinë sarand. Kalzoni shka ju ka met prej këti kombi. Cëla ju ka met asu. Nëse flitni për veshmbathjen, o heken gjamadanat edhe shkun tirqit. Nëse pytni për imbulasën e kokës, ishte plisi nuk po e shofim mo. Kja shamia përëndoj. Nëse fëllni për pantolët edhe ato e heken. Nëse folni për pantolët e Francës, edhe ato s'po dashin. Nëse folim pra për një fanele, edhe ajo s'po dashke, ja shkoj pra, shka ka merë, shka po mbroni. E nëse folni për literatur pra, nëse folni për literatur, të cilës ndoshta ju po mendoni se ma shumë se na i dilni Zot, atëherë po ju pyesim pra dhe këta. Dramat, gjitha dramat, edhe aktorët e juaj, juaj po thëmë se na nuk i pranojmë për tondë, për ata po thëmë t'juaj. Aktorët edhe regjiserët edhe të gjithë, kanë po emitojnë, kanë po e përkthejnë, Shakespeare-in, sa është i joni? Nuk është i joni, edhe nas jemi të ati, deri tani, deri të filloj e ki popël kështu më mendu, nuk mendon drejt. Unë pa thamë, edhe në Allahun gjëlle gjelalu për mbështes, jo të njerëzit, në Allahun për mbështes. Po thëmë, o Zot, për e thamë, të tim për mbështeti, se Romi edhe Julietës, shqiptarit nuk i ka hije. Shqiptari as Romi së në bot, as Julietë së në bot, as njonën, po jabë zër me jemi tu, po e ka kotë se s'janë dë vetët. Harroje më rabur,
Harroje vllavi jam i dashur. Ti si dush me emitu di kanë, emitoj Ramën edhe Salin. Se këto dit jetë kanë hije, këto dit janë tut. Këto dit tut janë. Ama muë, po ta tregoj, po ta baj me dije, se Kirill edhe Metodi sa mundesh me mbo, aq mundesh me mbo Romi dhe Zhuli. Aq mundesh me më shëndru në Maksim Gorki. Kot! Unë jam ajshka jam. Unë kam lind edhe vdes për ate që po e flas, edhe kam lind edhe vdes për ate që e kam në gjuh. Allahu Jalla Jalaluhu tha në Kurani Kerim, wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumih. Ska për nga merë që e kemi qumë një popull, e kemi qumë në gjuhën e huj, e kemi qumë në gjuhën ati populli. Në gjuhën e ati populli. Allahu ka qumë për nga merë Arab, të Arabët arabisht me fol, Hoxh ka qumë të shqiptarët, shqiptarë shqip me fol, edhe asaj gjoja duhet me i dalë zot, se gjuha është prej madhrive të Allahu Jalla Jalaluhu, prej madhrijës, pjesë e madhrijës ati, pra atë duhesh ta kultivojsh, asaj duhesh ti dilësh zot, atë duhesh që mësojsh cullit tan, edhe ta mbrojsh bile prej gjuhëve të huaja, ta mbrojsh prej gjuhëve të huaja, të cilët gjuhë bëjnë sherr, edhe në të njëjtën kohë t'ja mësojsh gjuhët e huaja. Pra, ta mbrojsh prej gjuhëve të huaja, ta mbrojsh do me thonë prej zotrive që më gjuhën e huaj, ta futin sherrin mrena. T'ja mësojsh gjuhët e huaja, me i mbrojt prej sherrit ative. Tha Rasulullah a.s. Men ta'allama lugata qaumin amina sharrahum. Kush e mëson gjuhën e një popullit, mbrohet prej sherrit ative. Kush e mëson gjuhën e një popullit, mbrohet prej sherrit ative. Gjuhët e popujve të huaj, apo i fusim na vetë me shumicë mrena, po, çka po fusim prej gjuhëve të huaja? Sherrin e ative gjuhë po e fusim mrena. A është vërtet që po e fusim sherrin mrena? Do me mësu gjuhët e popujve të huaj, me mbrojt prej sherrit, njerëzit e tonë prapë kanë kuptu vllavi jam i nderuar. Si e kanë kuptu? Me mësu gjuhën e hajnisa, me pa filmin e John Wayne-it, edhe me pa filmin e Yuli Brennerit, me pa filmin e John Travoltës, me pa filmin e Alan Delonit, me pa filma kriminalistike qish vedhet banka, me pa filma kriminalistike qish vrahet njerin banesën e vetë, qish gulfatët një qik në dhomën e banesës vetë, qish vedhet shtëpia me një vend, natën, qish në gjitit njeri për tërkuze me ushlu në dhomën e huj, me pretekst se këto punë që është të pëndodhin, e tani njëjtën ko, a i culli shka kur këtë punë se ka pas njët me u bo mësu si asaj me ditë se shka me bo pra. 99% i filmit, qëllimi i filmave këtë e banë me veti. 99% këtë e banë me vete. Pra gjuhën e huj, po e mësojsh me ama qka po futi mrena. Unë po thras me mësu gjuhët e huja, po gjuhën e kompjuterit. Unë po thrasim në emnin e islamit me mësu gjuhët e huja, po me mësu anglishtën për gjuhën e tregtisë edhe literaturës të ekonomisë, se si ato me ato hasën të para djem për këta. Të para, po jo me mësu edhe ma gjupishtën s'ka problem, por jo me mësu ma gjupishtën me i përkthi kangët e ative, se dhe ato mo na i tërheken vërreqen, tha, qave aslat gjota përkthi pineve mo. Kejt kangët e tona mo i banët, ju po gnoni si navesh, po i gnoni Shqip. Qka me, ku asha i kombit, qka po mbrojnë kjo rini, kam ko e dojnë këta atu, kongët Shqip të përkthime prej ma gjupishtës, a? A mos po e mbron Shqipën a i gjalli, shka po jam mësim, edhe culli po jam mëson mësimin Shqip, janë e Sandanskina, edhe a i po kujton se Shqipa të mësua? Jo, a i shka e mëson Nikola Karevin Shqip, sa të mësu Shqip. A i sa të mësu Shqip. Pra, këto gjona duhet filtru një herë për gjithmonë, edhe mos me jarë marre kurkuj prej punve të cilët Islami i ka vu bazë, se ka kalu një gjimë shekullin mas pakti ku njerëzit janë tërpnu prej haqit. Janë tërpnu njerëzit prej namazit, janë tërpnu njerëzit prej gjumaz, janë tërpnu njerëzit prej Ramazanit, janë tërpnu njerëzit prej fjales fe. Edhe tani, kur janë tërpnu prej njarës fe, kanë pyet hoxhën, pse na muslimanët betëm kështu? Po, na muslimanët betëm kështu, se ti për islami nuk kontribove. Nuk u boni ushtari kësaj fe. Ti jetë metën si të ato qerta që. Gjermani, o gjatë Gjermani, Gjermani. Qka ka boj? Qka ka boj? Ai ka punu, e pa u kri, u murën vesh. Po për demën në të cilin jemi nasot, qka ka boj Gjermani, a thu? Në venin Münster, kush nuk e di geografik kish ku a Münsteri, ashtë në Republikën Nordrhein-Westfalen. Do me thonë, atje ku ashtë Dortmundi, atje ku ashtë Hageni, atje ku ashtë Düsseldorfi, atje ku ashtë Oberhauseni,
Ati me një vend të shku për Osnabrik, ashtë një qytet e ka emnin Münster. Atje Gjermanët shkojnë haqë. Gjermanët shkojnë haqë atje. Me një vend e ka emnin Emmerich në Hollandi. Kush nuk e di geografikisht ku është në linjën e Hollandisë. Atje dhe holandezët shkojnë haqë. Ashtë një kish në formë kulti e kanë të shëndruar në Amsterdam. Atje holandezët shkojnë haqë. Kush të di Amsterdami ku është për pleqët, në verën e Hollandisë, kërë qytet shteti. Atje holandezët shkojnë haqë. Për shkurti, në 16 vende në Evropë shkojnë katolikën në haqë. Në 16 pika në Evropë janë të shëndruara katolikët me bë haqin. Papa, në qito 16 vene akon, 16 haqin në këtë rishti i ka bo. Qiki papa jeton në Evropë, tonë janë të umarru prej falë se me fejë në Evropë shkot, për në vend turp, unë se di kur shkojnë këto njërës në Evropë, këtarë në pikë që duhet me bo haqin, duhet me bo. Zara po e dojnë në Evropë me bo haqin. Në vend këti haji, për dojnë ma vonë nipat e tonë, se këto se ne bojnë edhe me dashë, për të mendojnë për stërnipat me i qitë në dritë, këto stërnipat e tonë, a gjë në Evropë, në vend se këtu me shku me një vend haqë, në 16 vene mitën shka që të shku në haqë. Të nderuar, o gjëmatë jam i nderuar, freskohuni, qohuni prej gjumit o shqiptar, qohuni prej gjumit o njërës të kësaj fejët modhe, trazohuni, dune vetën e fejën e të cilin jeni, dune fejën e juve se qirtë për e dojnë vetën. Qirtë për e dojnë vetën, qish për e dojnë qirtë vetën, e po du me ju thonë pa fije rezerve heqë, se i tutemi vetëm Allahu gjëlle gjelaluhu gjëlle shanu. Nuk ja vajnë frigën njerëzve që ka mendojnë fare. I tutemi krijuesit tonë dhe kërkuj. Ortodoksët, e kam fjallën për ortodoksët shqiptar. E kanë bindë palën shqiptar tonën muslimone se na jemi vllazër, edhe kjo punë s'guxon me u lohat kur. Po ju pis pra. Kush e lohati? Muslimani shqiptari ka bindjet se si të folë njëri shqip edhe as shqiptar është vllai i palohatshëm. Për rizat Zoti kush ka, Allah kush njeh, kush ka ardhur me abdes me u fal këtu se për jashtë as kanë vakt njerëzit me i ditë këto gjona. Kush e lohati? Elohati i Greku, Elohati Simitisi, Elohati Karamanlisi, a Elohati edhe shërptorët e ti. Harun se ka qërë shqiptar shka folin shqip. Harun e morën dhaun para veti edhe qka ban dhau me veti. I këthin ujnat për pet, i këthin ujnat e natyrshëm për pet, në emnin e kuj këta e banë, në emnin e kombit. A ato njerëz e dojnë kombina. A donë kombina, a kështu kombi duhet a? Kombi nuk duhet kështu, kombi duhet ndryshe. Duhet kombi kur ta dush gjuhën tënde, duhet gjuha jote kur ta mësojsh atë, edhe kur ta kultivojsh atë, t'ja mësojsh fëmijët, edhe ti thojsh ati se këtë gjuhë që e ke prej Allahu gjëlle gjëllalu që t'ka kriju, se mës me pas dasht a i kishe fol ndryshe. Allahu Ademit a.s. ja ka mësu gjuhën tonë dhe ka thonë wa allama Adama al-asma'a kullaha, të gjitha gjuhët që folën sot i ka dit Adem a.s. I ka fol, i ka dit edhe i ka fol. Ka thonë, ja Rasul Allah, Ademi si i ka dit gjitha gjuhët? Ka thonë, e ka dit Adem a.s. edhe farterës që shithojnë me gjithë bakraqen në gjitha gjuhët e botës. Kështu ta Rasulullah a.s. Ademi baba i njerëzije se ka dit që shithojnë farterës edhe bakraqës në gjitha gjuhët e botës. Kanë thonë, ja Rasul Allah, qka ka dit Ademi halasa i përket gjuhëve? Tha e ka dit emnin e babës ati gjallit, shka se din ka babë. Tha Ademi ja ka mësu Allahu emnin e babës ati gjallit, shka se din ka babë. Ka që ka dit? Shka keme u krenu më tepër? Du zhvilloj e kultivoj edhe u kri. Po mos shko me pru raket hujat, se me nashlu Zoti. Të më falni, me nashlu Zoti gara me bo kush poshtit huja ma shumë. Shka ta mërë menja, kush ma shkon? Kush poshtit huja ma shumë, kush ma shkon? Po unë të futi turqishtën për 24 orë, unë të futi arabishtën për 2 gjumoja mrena, unë të futi gjermanishtën mrena, unë ti di një 20 e kusurmi terminët e gjuave gungavishtës a gjë maton, ka ato qanë qungistën, maton të futin popullet baj helaq.
po jemi të interesuar që atë fjalë të cilën e folmi na këtu, ta folmi pastër në gjuhën e xhamatit që e kemi, to do thot ta kultivojmë tonën. Ama jo edhe me arën xhamin nga gica me kallëzumsim. Në hemnin e emancipimit. Jo. Pra kisha propozu që një të bim si kisot, një manifestim si kisot i doas haxhive, një kësi të bimi i shenjt për muslimanët, një vit prej viteve apo për vite të madhë gjitha fshatrat me një vend, ju kalzojmë nase si gëzot njeriu. Ti kalzojmë botën se ne kur të gëzojmë i se vakë fitojmë. Ne jemi të u gëzu këtu, ama gëzimet e tona janë i badet. Na prej gëzimeve tona shkruin me lajket e kraj gjatë thot për këtë gëzim të madhë. Shka kanë shkru me lajqet atë natë? I kanë shkru dur trokitjet. I kanë shkru dur trokitjet, apo? Se qka po bojmë na? Të rishti pas me qenë të mbyllën Adelina, ka arë për Prishtinë me rekalzu se sa jeni gabim. Ja, kështu duri me qenë ju. E tani na i kemi të dur trokit dur. Dur trokitja gjematin dershëm, nuk është sunnet i muslimonit, është sunnet i ati që të ka bënë këtë halë. Kush i ka rre dur në sefte në këtë botë? Dur, kush i ka rre sefte? Unë po du me unda prej dikuj, apo i baj pun të atis? Me dhja imi qarta jo. Unë po du me unda prej dikuj, a pun të bjatët e atis po i lo. Qish dash? Të parën herën si përfaqe, të tokës dur të i kanë rre Firauni, edhe ushtria ati kur i kanë gjujt muslimanët në zjarmë. Të parën herë sefte, në këtë botë janë rre dur në Egjipt, kur ushtria e Firaunit me Firaunin i fut muslimanët në zarmë edhe i rajnë durët. Këta e spjegon Kurani Kerimi në suratul Buruj. Të dhënë kutila ashabul ukhdud, idh hum alejha kuhud, wa hum ala ma yefalun bil mu'minina shuhud. E kanë bo grup, e kanë bo hendek, edhe e kanë djez zjarin ta, i kanë hodh muslimanët, edhe i kanë rre durët ka po gjegën muslimanët në zjarë, deri sa ehën një non me një fmin, me një foshnjën prenë, në krahnorin e asaj, edhe zdeshtit bjerë në zarmë, për hirë të carokit, a i kishtë një djavë që i kishtë linë, tha, oj, nona jeme, bjerë në zarmë se e vërteta me neve. Bjerë tha, hez drejta se e vërteta me neve, kja është një prej 3 fëmijëve që kanë folë në krah. Hez tha, bjerë në zarmë se natë vërtetën me veti për e bajmë. Gjemot, si të kini njetë me radh dikun, binin Zhenevë se natë vërtetën me veti për e bajmë. Binin Hag, në Strasburg, binin mëselini para, se natë vërtetën me veti për e bajmë. Shkoni binin Bruxelles, se natë vërtetën me bajmë. E kur shkoni me helikopter, me ushlu në Bruxelles, te qendra e paktit NATO, mos harroni para se të shlohet helikopteri për gjomi me këshirë. Keni me pa një ndërtes shumë të bukur ndërtuar, ama e ka formën e kriqit. A shkriq në qafë. Ndërtesa a kriq, për shkak se ato që i punojnë mrena, janë tasaj fe, janë tati kriqi, kanë drejta që ashtu me pas, kanë drejta se janë të menqur, kanë drejta se janë të shkolluar, kanë drejta se janë intelektual, nuk ju ven marë me shku në kish ditën e shtunë, koli 116 kg me hanelorën e vetë, nuk i ven fare tërë mi marë ato dikolat e vogli, edhe me shku ditën e shtunë, me fal ati badetin e vetë, e neve shka na ven marë? Neve na ven marë me shku gjumon se une magjistër i fizikës, e ekonomijës, e politikës, e une advokati, s'pu kam me kamu falë në gjami, au, advokati malti, e ke studiuti, drejtën romake, apo? Drejtën rimo-greke, apo? E ke studiu drejtën rimo-greke, mos e ke studiu helbet drejtën e Muhammedet a.s. Mos e ke studiu helbet të drejtën e Allahu gjëlle gjelalu gjëlle shanu, po drejtën rimo-greket kam su mës me hinë gjami. E drejta rimo-greket kam su tije mës me hinë gjami, edhe në kishe me met, asanena, e i cëllit saf je pra. Kure ke vendos mi vendos problemet? E drejta rimo-greket kam su me shku për shembol haqë, si kuvara, si gjeltora, si haqia, si kazangjia, si balona, si udheksa, si vodica, si pilota, për shkat ka qua gje, edhe me arë mas haqit, me haru se ti që shkove në haqa, mjek keve, a shka keve, me haru se ti Allahut nderoj që të qënë qabe. A si politikana, shka keve, me haru se Allahut ti e të nderoj që të qënë qabe dhe me thonë, o zët, unë pra mësova, atë që e mësova, po ti ishe zoti jem, unë të adhuroj, edhe du, edhe të besoj, edhe do të kultivoj këta
pse ti më nderove mua më fute në shtëpinë tënde. Në shtëpinë tonë për jabanxhive kush ka një deri tash? Për jabanxhive kush ka një? Çato që ti i don. Çato që ti ke nder edhe respekt, pra haxhiu i cili shkon si vetë hinqabe, në shtëpinë e ku i hinaj? Hin në shtëpinë e Allahu xhalla xhelaluhu, ku Allahu i madhrueshëm pagun me 100.000. Me 100.000 pagun. Për atë shkak një hoxh prej shokëve tonë i zateti do njerëz në qabe të ble, e dini ju mos se çka blen. Çemente. Çemente. E po një haxhi prej rrethinave tona e pyetëm në vitin 93, a bleve kon? Tha po. Sa more? Tha 200 kg, po s'kish pas më ja rob. Çemente, asi jo të mbalë në çemente, unë si e mal. Unë si e mal për me unë si e molli me lije? Për me li. Unë si e mal, tha, do të marrë në Mekë, tha sa në Mekë do të ketë agje, mutlak. Do ketë agje. 200 kg çemente, për në krije me li krijen, xhamatin ndershëm bojnë me pare 40 haxhillëke. Do të thot, kush e uspe, prej juve me i pru 200 kg konë prej agje. A njeri, kur ta shesin grad me fishe ka ta këtu, për 40 vetë në gjitë e ka haxhin në garantum. Qështu do e dojnë qabën? Do qështu i dojnë sokakët e Mekës, e njoni prej agjive një hoxh prej shokëve tonë i thanë rrugë. Tha Hoxha Efendi, has veç pak një mëm ftilona që du për dishka? Tha shka? Tha me një pazarlëk të vogël, tha i min gjitë me këta rapin, s'po mirë mi vesh. A i Hoxha i tha jo, nuk do të vimet ndihmu, tha. Pse? Tha, do të qojtë një trektar, tha, ti me adhon një gjo, po të jip ka i 100.000, tha, ta e shko blej, mës blej të ki, se s'jap gjoki. Tha, ku? Tha, asë me mbue. E qojtë e dera qabës edhe e shtini mrena, tha, qëtu me 100.000, tha, pagujnë. Qëtu, tha, pagujnë, qëtu, tha, hinë blej. Pra, gjemati ndershëm, haxhi të nderuar si vend që shkoni. Edhe ato që do të shkoni në ardhmëri, largonu prej sokaqeve të Mekës, largonu prej duqanave të Mekës, largonu prej sokaqeve të Medinës, largonu prej bazave të tregtarëve pakistanez edhe të tregtarëve të Bangladeshit, largonu prej tregtarëve të Indijës, largonu prej prodhimit Hong Kongit, largonu prej prodhimit Tajvanit, se të blejsh të bëjsh haxh në Mekë, do të thotë të paguash me 100.000 me një, a të blejsh në duqanin e Mekës, do të thotë të vizitojsh Hong Kongin. Të blejsh në duqanin e Mekës, të vizitojsh Hong Kongin. Eta është politika e re për haxhive tonë, edhe hoxhallarëve, politika e vjetër e haxhive, e hoxhallarëve të vjetër, edhe veprimi i haxhive të ri. O gjafeni, se kimi nase me bleja gje po, me lanë dhe një dinare. Me lanë pak, si të shkojsh a gje, kanë thonë hoxhallarët, du? A të mësoj dishka? Për i zatë zotit për mësoj dishka, për i zemrës dishka për mësoj, që ta është s'po thëmë për menës, kur gjohiq, për i zemrës për ta thëmë, nëse ke dëshirë me lanë dishka. Nëse ke dëshirë me lanë dishka. Unë ma i pa diturin shqiptari jam, ma i pa haktin shqiptari unë jam, ma i pa shkollumi, ama 150.000 vende, muj me t'i gjithë ku milion parët këto. Me halët e mija, që të parët e ati duqonit a gjithë, duqonit e kam fjallën, jo t'i badetit. Me ilon, këtu me ilon. Se tash për tash momentalisht, kejtë dënjoja, mos e prishëm na shpijën tonë, e prishëm na. Unë për shemë dhe qova e gjega plemën, së mdull, tonë e gjega arin, së mdull, e gjega hamarin, së mdull, tonë e gjega koshin, së mdull, tonë e gjega shpijën, bibliotekën te me qita të mi, kejtë i kam gjegë. Janë që kejtë dënjoja me lanë të unë, tipu do milon ati. E tash mo për me ta mush menën, inshallah ta mush i menën. Po ta kalzoj një laf, shka abon si vetë me aeroplan mes di vetëve, në vijen Stambol Gjide abo kjo bised. Di vetë e kanë zhvillu në bised në vijen aeroplanit Stambol Gjide, si vetë. Njoni Arab i Saudijës me shami kuqe edhe fustan. E ka pyet një njeri turk, shtetit turk i nalt, i madh. Tha, sa ka da shteti Turqijës si vetë pare për punë të mrenshme? Shtetit, shka ka mi odhesh ministri i punëve të mrenshme. A i tha, $90 milion. Qa gjithë dikun 80 milion, 90 milion atë shiven, dikun. Tha, $90 milion, $90 milion. A i ditë ngu kejtë mirë? Kjo kërgjon, tha, përgjegji ati qetrit, po du mi avlon, atë përgjegjin ati qetrit, ati me shami. Tha, mi gjajem, se vetë qa ka dhonë zë qatë.
Më gjajam, tha, si veti ka dhonë $90 milion zeqat. E ti, a di ku jetu shku me bëhaqin, të vjem? Ti jetu shku me bëhaqin, ta i shka i ka dhonë $90 milion zeqat. E tani ti, dini mark të mikta, këtë ka 10, ka 20, qasi. Pëshire se kur shkoj isha gje e nëz, kimi pa gjemë shka ti kanë shti, kia si markat vetra. Asi isha ju ka dalë moda. Ti, kur shkoj isha gje, do pak thuti, ti do në duqan blej që asi ka dife për gratë, e të lau pak thuti shka. Unë po të kalzoj, namazin qabe, 100.000 me nja, ama jo dinarët në duqan 100.000 me nja. Këta ta kishet qartë, se unë jam të spjegu din këto. Këta ta, jo dinarët qka i len të jashtë 100.000 me nja. Si të kishe me lonë dishka, ka ku me lonë këto gjamia jote ka nevoj, studentat e tu në Tetov ka nevoj, universitetit jote ka nevoj, shkolla jote ka nevoj, gjamia jote ka nevoj, katuni jote ka nevoj, rruga jote ka nevoj, shëndeti ka nevoj, invalidat ka nevoj, dhonsat ka nevoj, fletoria ka nevoj, ndrimi sistemit ka nevoj, shka mos ka nevoj këto, leja to, didi nordi, s'ka problem, mës shko me bo gabim, edhe e fundit, hemen e fundit, ani bane pra gabimin, bane, lej 3.000 marka gje, kur të vish këtu, ato të esha që ka i shofin atë ditë sult, ti mo, kur si shë, a sult. A keni pa për sukaki të asha gjëllë këtë bat? Gjinë për sukaki i vishën piqabe, a keni pa diko? Gratë, ta merë menja se për një meqat ka difën tone, dishka bojnë me ta. Unë e për të kalëzoj, se dila mi mlu më në tijet. Kejtë se dila Ramazania. Ani, lejti parët a gje, pra se ti i menqër, apo? Lej parët a gje. Allahu gjëlle gjelaluhu o gjëlle shenu e lusim. Neve, në emnin e ti, me s'pari namazin e gjumohë, sot ka bult në i ban, prap po e lusim. Hajive të cilët, prej gjitha onve të botës, prej gjitha ngjirave, prej gjitha kombeve, prej gjithë mileteve në dunjo do të bohen me një salë. Ajo salë e ka emnin, nuk ka salë kongresi, ajo ka, nuk ka salë politika, salë sporti, salë koncerti, është sala e rahmetit Allahu Gjelle Gjelle, ka emnin Arafat, sala e shplume. E gjanë me 50-100 kilometra, do të bohen 5 milion njerëz me i thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu na falë. Mu për këta, jo për qëtër, na falë o Zotë. 60 vetë, gabime për ditë. Kemi arë këtu kajsë për që këtë punë, na falë. Edhe mos harrojnë amanetin të cilën për ja varrim qaf për i kërësirës gjamiës. Për ja varrim qaf, jo laf me bon, qaf për ja varrim. Atje kur t'i thojnë Allah i tonë, kemi arë me nej falë, ama kemi arë me nej falë edhe ato shejkimi të shpia. El haqju magfurun lehu, wali men istakfara lehu el haqj. Ka thonë për nga marion, haqjia është i falun, edhe i falun është a i që haqjia për atë lutët. I falun është haqjiu, edhe a i që haqjia për të lutët. Pra, në varë, në qastëja, se na kemi nevoj. Na jemi mush e kemi të pru. Edhe a gjë është mirë si vetë me lutë Allahun Gjelle Gjelalu për që të shqiptarë. Pak. Si ta keni një tro zemër, i thuni Allahut në Arafat, o Zot. Mos e ban që të hujt vinë ati. Qështu? Mos e ban që të hujt vinë. Sa ato të hujt nuk vinë me drejtu, ato e kanë shtramu. E shti veç vinë me këput. Se për me shtramu e kanë bo berbat, krun, qimeti e kanë bo. Shti veç vinë me ngrem, ato në